aer de coha e de olhe, mãe mira, com ne dita te veras, mundi me mei calhou meni mek shumë të veçantë, e ai mek është libre. Dhe sot, për shkak që tashmë jemi në sezonën e verës dhe shumë persona prej nesh tashmë vetëm kam filluar që të shkojnë në pushime apo dhe t'i planifikojnë, e pa tjetër në valigjen e tyre duhet ta planifikojnë që ta kemë veti një libër apo 2-3 më shumë. Prandaj, sot kemi me folë për 3 libra që na përshtatën në këtë kohë me historitë e tyre për t'i lexuar, mirë po edhe janë shumë të ndryshme nga njëra tjetra. Të parin prej librave që do t'a prezentoj është një roman, komedi romantike nga Ana Premolli, e cila është e njohur për këtë stel, sidomos për ata lexues që i kanë pëlqyer librat e Sofie Kinsella, patjetër do e pëlqejnë edhe këtë libër. Ani pse Ana Premolli vetëm është e njohur për lexuesin shqiptar, sepse është një ndër autorët bashkohore më të kërkuara dhe 6 prej librave të saj janë të përkthyer në gjuhën shqipe. Kurse ky libër titullohet Një ditë e përkryer për të dashuruar. Jo diçka që e ka planifiku protagonistja, sepse ajo është një vajzë shumë ambicioze, cila planifikon që të bëhet një gazetare shumë e emër, e dashuron shumë jetën e saj në metropolin New Yorkes, edhe i pëlqen gjithë shka tjetër rreth New Yorkut, qoftë kaosi, zhurma, trafiku. Kurse një dit i vije një shans shumë e mirë nga shefi i saj, i cili vendos që ta dërgoj në një qytet të Arkansasit, që ta bëj një shkrim shumë interesant edhe me rëndësi kombëtare. Dhe ajo e merë me njëherë këtë rast, shkon zhvendoset në Arkansas, mirë po e ka shumë të vështirë edhe pse mundohet që të hyjë në rjedhat e këtij qyteti dhe të përshtatet me banorët, mirë po temperamenti i saj është krejt i kundërt. Dhe sigurisht, si në çdo libër romantik komedi, Kajla do të takohet me një djalë shumë sharmant dhe ndodh ajo që nuk e ka planifikuar që të dashurohet me të, e që t'ja ndryshoj krejt rjedhën e jetës si që ajo e ka planifikuar. Libri 2 që do e prezentoj titullohet Atje ku pemët takojnë yjet. Një debutim shumë i shkëlqyer i autorës Glendi Vandera, e cila na ka sjell një histori se si një fëmijë misterioz i mëson dy persona të rritur të dashurojnë, të kthejnë përsëri besimin tek vetvetja dhe tek të tjerët. Këtu kemi historinë e tre personazheve, ku protagonistja është një grua e cila është thyer, është goditur dy fesh, sepse ka humbur nënën e saj, por nënën tjetër edhe është duke u ballafaquar me betejën e saj të kancerit të gjirit. Dhe ajo vendos që të shkojnë në një qytet të Illinois për të vazhduar studimin e saj mbi disa zogj të rall. Vetmia e saj thyhet në momentin që ajo papritur e takon një vajzë të vogël, e cila të gjitha rrobat i ka të ndyra, të shlyera, nuk ka asgjë të mbathur dhe të gjithë trupin e ka me shenja, pra është e mabiosur. Mirë po kjo vajzë e ka një story shumë të çuditshme, sepse ajo pretendon që është një alien, ka ardhur nga një planet i largët me misionin e saj, sepse është duke e studiuar një çështje dhe mund të kthehet në shtëpinë e saj vetëm pasi që ajo të jetë dëshmitare pas mrekullive. Ajo a vendos që ta mbaj këtë vajzën e vogël të quajtur Ursa, deri sa në momentin të gjej se qëfar të bëj me to, apo edhe të kthej prej nga ku ka ikur.
kurse asaj do i dalë në ndime dhe fshini saj me të cilën ursa lidhet jashtëzakonisht shumë. Por se a me të vërtet ursa është një alien, apo se çfarë ka ndodhur me të, këtë do e kuptojmë, vetëm pas i talë të në librin, atje ku femët ka pojnë yjet. Nuk është as pak më rëndësishme, por është me të vërtet një ëmbëlsirë për fund, sepse ky libër është në gjuhën angleze, mirë po, është një antologji, një përmbledhje me poezi nga shkrimtarët më të famshëm të historisë. Libri titullohet A Poem for Every Summer Day, nga një shkrimtare poete famshme britaneze. Kurse e veçanta e këtij libri, për dallim prej librave të tjerë me poezi, është që në këtë libër autorja e ka përgatitur tamam për verë, për muajin qershor korrekt dhe deri në gusht, për çdo ditë ka një poezi, dhe poezi që ndërlidhet me secilin prej këtyre ditëve të verës që janë shkruar nga shkrimtarët e mëdhaj. Prandaj për fund, për ata që dëshirojnë jo vetëm romane, por edhe poezi, pa tjetër ky libër i çdo shtet në valizën e tyre.